Të ndërruar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të ndalim pikërisht në seancën e parë të gjykatës kushtetuese në raport me çështjen e teatrit kombëtar. Detajet i diskutoj me regjisorin Edmond Budina. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjetë. Zoti Budina, sikundër të gjithë tashmë mezi prisnim të zhvillohej seanca e cila në gjykatën kushtetuese në raport me shëmbjen e teatrit kombëtar. Një pretendim kjo edhe i aleancës për mbrojtjen e teatrit, po i shfaqur po ashtu nëpërmjet dy padive edhe nga presidenti i Republikës. Çfarë ndodhi ditën e sotme? Sot u zhvillua një seancë ku ne padyshim sekondë e thatë edhe ju në njoftimin tuaj ne kërkuam të sillen dëshmi të gjithë atyre njerëzve, të gjithë atyre faktorëve të cilët kanë marrë pjesë në këtë afer, të themi kështu, nga pala që ne kemi kallëzuar, domethënë në këtë afer korruptive dhe dëshmitar, specialist, njerëz që të themi kështu të krauton, duke nisur që nga Europa Nostra, e cila e ka shpallur një nga 7 monumentet e rrezikuara të vitit të shkuar dhe e ka shpallur një monument europian, domethënë nuk i përket më kulturës thjesht kulturës shqiptare, por kulturës europiane. Ne kërkuam pikërisht që të ishin dëshmitarë në mënyrë që gjykimi të jetë sa më i drejtë, sa më i thellë, sa më i saktë dhe kur të merret vendimi të merret me një lloj ndërgjegjshmërie ose me një lloj faktimi të gjërave të saktë. Domethënë faktet janë të sakta dhe dëshmitarët kushdo që tjetë, të jenë gjykimi të mos jetë i një anshëm. Kjo ishte kërkesa jon kryesore. Se nuk u pranua kërkesa juar për dëshmitarët. Kjo është një nuk di të them, domethënë sepse i takon të përgjigjen ata për këtë Megjithatë pati një shpjegim që ju adresuan. Jo, nuk është se pati ndonjë shpjegim se përse, domethënë e dhanë lloj argumentimi, por nuk është se ata i kanë faktet shumë të qarta, sepse ne kemi përgatitur dosje voluminoze me të gjitha dokumentat përkatëse dhe sot ishte një shtjellim, do të thosha, shumë mirë i përfaqësuesit juridik të Presidentit të Republikës dhe përfaqësues tonë, domethënë edhe unë dua t'i falenderoj qoftë Bledi Dervishan, qoftë Adriana Kalan për punën e tyre të jashtëzakonshme që kanë bërë për sa i përket dokumentimit me fakte dhe me gjithçka, domethënë ishte një punë gati e përkryer dhe të them të drejtën ajo që më bëri shumë përshtypje ishte si me thënë, ju zunë në gryk përfaqësuesve të shtetit në mënyrën se si ata reaguan, në mënyrën se si ata folën dhe në mënyrën se si ata nuk kishin argumenta për të kundështuar. Po flasë për përfaqësuesit e gjykatës kushtetuese, apo jo? Jo, flasë për gjykatësit, për përfaqësuesit e shtetit, do më thënë, të cilët nuk kishin, sepse të thuash për shembull është absurde të thuash që ligji special ka rënë me që objekti nuk është më, domethënë kjo është absurde fare, sepse një ligj, edhe ne që jemi profan në këtë punë, dim që ligji çfuqizohet kur e vendos parlamenti, jo kur duam neve, domethënë me një vendim të caktuar. Kështu që në këtë aspekt neve themi që është bërë një punë jashtëzakonisht e mirë, një punë e thelluar, e detajuar dhe që ja vlen, domethënë unë do thosha që është një shembull i veçantë në historinë e kombit shqiptar, do thosha, në këta 108 vjet të kombit shqiptar, që është një protest kaq e gjatë e cila ende vazhdon dhe sikundra shikoni ne çdo natë jemi në Teatrin Kombëtar, në luftën që po bëjmë për sa i përket të themi kështu përplasjes juridike, sepse të mos harojmë që veç ku gjykatës kushtetuese ne kemi bërë edhe 11 kallëzime në SPAK dhe të gjitha këto i kemi çuar, të gjitha këto dokumenta janë edhe në gjykatën kushtetuese. Kështu që nuk dua të paragjykoj, por nëse do të merret një vendim si të themi kështu pro shtetit për shëmbjen e teatrit kombëtar do të jetë një vendim krejtësisht i padrejtë, domethënë. Zoti Budina, pa diskutim fokusi kryesor i bisedës është Teatri Kombëtar e seanca e cila do t'i paraprihet edhe datës 15 qershor nga gjykata kushtetuese. Megjithatë, ju më herët përmendët pak Europa Nostrën. Kujtojmë që kryeministri Rama e ka cilësuar Europa Nostrën si një organizatë. Po sigurisht është një organizatë, po kjo nuk do të thotë që e që leftëson, për kundrazi, sepse duhet të mos harojmë që Europa Nostra
ndërhyrin Këshillin e Evropës, në Parlamentin Evropian. Dhe Maja Gabriel reagoi, ministrja e Evropës, reagoi pikërisht në bazë të ndërhyrjes Europanosës. Domethënë, kjo nuk i zhvlefëcon asgjë Europanosës, përkundrazi i rrit vlerat, edhe për më tepër duke u zhvleftësuar nga një aferë tillë korruptive dhe nga njerëz të tillë korruptiv, siç është ky pushtet, i cili tregoi që nuk ka respekt për kulturën evropiane, nuk ka respekt për organizatat ndërkombëtare, nuk ka respekt as për Parlamentin Evropian, kur i mori në përkëmbi, domethënë, edhe këshillat e tyre që thanë për dialog, për të biseduar, për të parë edhe për të çuar një çështje, këtë çështjen e Teatrit Kombëtar, sepse është një vlerë evropiane. Kjo tregon që niveli i tyre ky është, skeçi bën ose interesat janë kaq të fuqishme saqë i mbulojnë edhe i anashkalojnë. Unë duhet të them një gjë, sepse pas që është sot edhe festa e Italisë, edhe këtu më duket, sepse edhe ky ishte edhe qëllimi i senatorëve italianë që deshin të vinin të testimoni, sepse kanë bërë dhe interpelancë në senatin italian, po zhduket çdo gjurmë e kulturës italiane. Por u zhduk stadiumi kombëtar, u zhduk teatri kombëtar, zhduken vilat e stilit italian që janë ndërtuar në Tiranë, u zhduk materniteti që u shkatrua, dhe me sa duket këta kanë synimin të ndërtojnë një epokë të re, duan të fshin nga faqja e vetë epokën italiane, sepse mbase si pas tyre në bazë të ideologjisë që ata kanë, është një kulturë fashiste që nuk duhet pranuar. Rrezik nesër do të na prishën edhe ministrit që kemi rreth sheshit Skënderbej për të ndërtuar kulla, për të ndërtuar epokën e re të këtyre, të themi kështu, nuk di se as marksist nuk janë, se po të ishin marksist do ishte mirë, po të këtij sekti rilindës për të ndërtuar fytyrat e tyre mbi kullat që po ngren rreth rrotull Tiranës. Dhe është tashmë e ditur, e ka thënë gjithë Europa, gjithë shtypi evropian, që është një pastrim i madh, një lavatriçe e madhe e pastrimit të parave. Pa kaluar aty, ne i shohim edhe këto panë të cilat në fakt shfaqen edhe në ekran. Ka dy momente, ligji special së pari që është në gjykatë kushtetuese dhe VKM-ja që e transferon pronën tek Bashkia e Tiranës. Ju thatë në kryet fjalës tuaj që në mënyrë krejtë natyrshme, pretenduesit apo përfaqësuesit e shtetit në seancën e parë të gjykatës kushtetuese, thanë se ligji special automatikisht bëhet nul. Por, si e vërtetonin këtë? Të them të drejtën... Në kushtet ku kemi një teatër i cili është... Kjo, në bazë të ligjeve të shtetit shqiptar, do me thënë një ligj bie kur ai shfuqizohet nga parlamenti. Nuk mundet. Ose... Normalisht po. Normalisht, ja, kjo është normaliteti. Ky është argumenti më i fortë. Nuk di se çfarë argumentat tjerë duhet të gjejmë për ta çuar më tej. Gjithsesi, unë nuk marë përsipër nga pikpamja juridike, sepse nuk jam specialist i asaj fushe. Unë gjykoj për këtë që ka ndodh. Ose për shembull për përket transferimit të pronës. Transferimi i pronës bëhet nga teatr kombëtar, domethënë i kalon në pronë si bashkisë së Tiranës, do më thënë pushtetit lokal. Si është e mundur që një ndërtesa i kalon pushtetit lokal dhe kymban akoma titullin teatr kombëtar? Atëre edhe trupa e teatrit kombëtar duhet të zhvlefësohet, sepse duhet kaloj, do bëhet teatr lokal. Kur të bëhe ky transferim, kur është bërë transferimi pronës, ju thoni që edhe emri duhet i ndryshonte? Sigurisht, këtu është shkelje, edhe kjo është shkelje. Do më thënë, duhet edhe teatrit të mos jetë më kombëtar, dhe mbase synimi i tyre ky është që të mos jetë më teatr kombëtar, po të jetë një teatr lokal i Tiranës, për shembull, edhe të zhvlefësohet teatri kombëtar. Dhe mendimi tim dhe mendimi jon është pikërisht ky, do më thënë që ata duan të adresojnë, sepse nuk mund të transferosh vetëm pronën duke lënë trupën kombëtare. Kjo është absurde, do më thënë, është absurde. Kështu që mendoj që të gjitha këto do të shojnë, të themi kështu, ujë në mullirin tonë, në kuptimin që këtu ka shkelje të rënda të ligjit, të kushtetutës, dhe janë të, si kundër e thash, në ato dosje voluminoze që ne kemi dorëzuar, janë të gjitha të argumentuara më së miri. Çfarë ka në dosje? Nëse kemi parasysh
dokumentat që nga periudha e mbretit Zogë dhe deri në vendimin e shëmbjes së Teatrit Kombëtar. Çfarë përmbajnë këto dokumenta dhe pse natyrshëm ju pretendoni që ujë të shkojë në mullirin tuaj? Dokumentat janë të gjitha, domethënë si ka qenë, domethënë si është ndërtuar një herë Teatri Kombëtar që nga fillimi dhe deri në shkatrimin e tij. Dhe padyshim këtu ka dokumenta dhe fakte direkte, dhe në video, ka dëshmi, ka të gjitha janë në ato dosje voluminoze. Kështu që të them të drejtën, ato janë atje dhe ne pretendojmë, sepse e vërteta është në ato dosje, në shkeljen e ligjit që ata kanë bërë, që ofte edhe në financimet e në të gjitha ne i kemi të dokumentuara, qoftë me Europa Nostrën, qoftë me kalzimet që kemi bërë në SPAK, gjithçka janë të dokumentuar atje në mënyrë më të sakt, më të mirë, se si dhe ku është shkelur ligji i shtetit shqiptar. Kjo është evidente. Me gjitha të, Zoti Budina, jemi për para faktit të kryer që në 17 maj të vitit kaluar, godina e Teatrit Kombëtar u shëmb. Në pikrisht pas një vitit, çfarë po ndodhë në të shesh? Ju thatë në kryet fjales që vioni rezistencën tuaj, protestën tuaj, në një formë pra alianca është vionëtjet e bashkuar. Ndërsa në raport me atë të shesh në ndërtimit ashmë, çfarë po ndodhë? Atere, si kundër e dini, sa po e shëmbën Teatrin Kombëtar, thanë që ne projektin e kemi gati, gjithçka e kemi gati, parat do t'i nxjerrim nga varri, nga dheu, ku e diun se ç'thanë. Pati debate edhe për 30 milion euro, të cilat i merrte përsipër bashkia. Edhe kjo është dokumentuar atje në dosje. Edhe këto janë dokumentuar në dosje. Dhe ç'ndodh? Erjon Veliaj, kryetari i bashkisë, tha që për pak ditë ne do të fillojmë ndërtimin e Teatrit Kombëtar. Pse nuk ka filluar në basë një vitin ndërtimi Teatrit Kombëtar? Në korik të vitit që shkoj, ata në qershor ose korik në Mosgaboj, punuan me sonda për të sonduar tokën, për të parë se si e qyshetek ato procedurat që bëjnë. Dhe prej ati momenti nuk është bërë asgjë në Teatrin Kombëtar. Si pas jush, pse? Unë përgjigjen e kam. Sepse ne i kemi kalzuar në SPAK. Sepse në Gjykata Kushtetuese po reagonë. Duhet të kujtoj një gjë, që ka shumë njerëz sot që dalin dhe bëjnë shfaqe. Pra ju mendoni që është kjo pengesa kryesore? Kjo është një nga pengesat kryesore. Jo mungesa e fondeve dhe mungesa e një projektit me film? Do të arrijë edhe atje. Do me thënë, atëre po kthehem prapë këtu me që e dëshironi, është kalzimet që ne kemi bërë dhe veç kësaj edhe mungesa e fondeve. Dhe mungesa e fondeve, atyre ju është, si thuash, ju është frenuar, pikrisht edhe prej punës që kemi bërë ne. Ne kemi quar letra, jo vetëm në qershor të vitit që shkoj, jo vetëm në korik të vitit që shkoj, por edhe më pas, kemi quar letra të gjithë investitorëve, bankave që këta mund të merrin lek, dhe ju kemi treguar që kjo është një aferë e madhe korruptive, dhe nëse ju jepni para për këtë, atëre mund të ndodhë që këto para mund të mos u kthehen asnjëherë, sepse në një aferë korruptive është e ditur që parat mund edhe të mos kthehen, se ata mund të dënohen. Kështu që kjo e ka penguar gjithçka, do thosha unë, në këtë drejtim. Pastaj të kthehem tek ajo... Paralelisht, pashkuar aty, me qënë se jemi këtu, paralelisht, në të njëjtën kohë, edhe para shëmbjes së Teatrit Kombëtar, duke patur edhe mbështetjen e Europa Nostra, Alianca për mbrojtjen e Teatrit Kombëtar krijoi një fond në cilin mund të merrte donacione nga sfera dhe vende dhe të ndryshme, apo qoftë edhe organizata për në mbështetjet trashëgimisë kulturore për ta ndërtuar ose për ta rikonstruktuar atë godinë. Vijon ky projekt, vijon paralelisht? Kanë gjë, neve nuk kemi hapur asnjë fond për të mbledhur lek për ndërtimin e Teatrit Kombëtar. Pse? Sepse ne respektojmë mbi të gjitha ligjin. Ne nuk kemi as fondacion, nuk kemi as shoqat, as një gjë dhe nuk kemi të drejtën të mbledhim lek. Dhe nuk kemi mbledhur as një lek. Neve kemi marrë donacione kur teatri ishte në këmbë, që bënim shfaqe, që pensionistët e Tiranës, pensionistët e Shqipërisë, që merrin 120.000 lek, 2.000 lek çdo muaj, ose 5.000 lek çdo muaj, i futnin nga xhepi që ne të blinim benzinën dhe të ndriçonim teatrin.
vetëm këtu janë mbledhur lekët, ose janë mbledhur lekë për në tërmetin, të cilat neve shpërndam për herë të parë 15 kontajner që nuk I kishte bërë askush. Vetëm aty janë mbledhur lekë. Ne nuk kemi mbledhur lekë për të ndërtuar teatrin kombëtar. Europa Nostra, do më thënë, në përmjet kanaleve të veta, në përmjet kreative Europë, ishte e gatshme të nëndimonte që ky projekt I restaurim të teatrit kombëtar të financoj. Dhe në tratativat ishin gati, të themi atë që është. Të gjithë ishin të gatshëm të investonin, sepse edhe shembulli që Europa Nostra ka dhënë, e ka treguar me fakte, kjo e ashtu quajtura organizatë, si që quajnë këta, e ka treguar me shembuj konkret se si këta I marrin fondet nga bankat kryesore europiane dhe ndërhyn në objektet e trashëgimisë kulturore të një vendi ose të një vendi tjetër. Kështu që neve e kishim të sigurt, në këtë ja u them me bindje absolute, financimin nga Europa për të ristrukturuar teatrin kombëtar. Dhe ky është një tjetër krim që këta kanë bërë. Nuk deshin një teatr më shumë, deshin një teatr më pak, t'ja marrin lekët nga xhepi qytetarëve të Shqipërisë, t'u vjedhin lekët qytetarëve të Shqipërisë dhe të rritin, në, si më thënë, shifrat në mënyrë marramëndse 36 milion euro. Kur ai teatr mund të ristrukturohej shumë mirë me shumë herë më pak. Unë kam biseduar me arkitekt shumë të mirë në Shqipëri, që me 3 milion, me 5 milion maksimumi euro mund të bëjë një teatr ashtu si që ishte ishkëlqyer me të gjitha modernizimet brenda. Dhe mund të kurseheshin ato lek dhe mund të, me ato lek mund të ndërtohej një teatr tjetër në një vend tjetër. Se të mos harojmë, aty janë shëmbur dy teatro me 4 sala. Do më thënë, kështu që edhe justifikimi I tyre është I pabazuar, jo vetëm në ligj, po dhe në logjik, sepse mirë teatri kombëtar ishte I ezauruar, do më thënë nuk ngurnje dot një gozhd, si ku do të lëqet që flasim me këto gjëra. Po teatri eksperimental, që nuk kishte asnjë tëmet, që ishte I ngrohur, që ishte, I kishte të tëra komoditetet, përse duhet prishur ai, për më tepër që edhe këtu ka një shkelje, dhe këto, edhe kjo është dokumentuar, që në pronësi bashkisi ka shkuar vetëm teatri kombëtar dhe jo teatri eksperimental. Dhe teatrin eksperimental, ata e kanë shëmbur në mënyrë të paligjshme. Jo, ata në pronësi I ka kaluar vetëm teatrin kombëtar. Do me thënë, edhe këtu ka një paligjshmëri. Ata kanë shkelur ligjin duke prishur një ndërtesë që si ishte e tyre. A e kuptoni se këto aferat më dha korruptive në çrrug na qojnë ne. Pra ndaj ne insistojmë dhe vazhdojmë të insistojmë që do të qojmë këtë punë deri në fund. Dhe nuk jemi këtu për të bërë as spektakel, as për të dalë, për të dukur në përmedia, as të bëhemi vipa duke folur për teatrin kombëtar, po jemi sepse na dhimbë se teatri kombëtar. Të gjithë ata njerëz që vazhdojnë të rinjate dhe për mua ata janë mbrojtësit e vërtet të teatrin kombëtar, pas një shpërblim, pas një interes, rinë atje dhe vazhdojnë. Të gjithë ata që bëjnë show në për televizione, bëjnë për interesat e tyre për të dukur dhe për të marrë edhe në një financim nga ku e di unë se si, edhe nga shteti mbase. Kalojmë pak tek, jemi në sekonda limit, tek projekti që u shfaq fillimisht. Pra, ishim dy momente, Bashkia e Tiranës, së pari, ligji special, fondet që do të gjendeshin për të ndërtuar teatrin e ri, dhe së dyti, shpallja e një projekti që do të ishte gjithë përfshirës dhe që do të kalonte, po themi, gjitha pritshmëritë e atyre dy teatrove ekzistues. Edhe këtu është një mashtrim I madh, të them të drejtën, për sa I përket projektit. Së njëherë, domethënë, ju e kupton edhe njeriu më I thjeshtë në këtë vend e kupton që këtu është një tallje me komunitetin artistik, po dhe me qytetarët e Shqipërisë. Që njëherë thonë kemi një projekt të ofruar nga vetë Bjarke Ingels, njerë të kërkuar prej tyre, dhe njerë asë njerë të kërkuar prej askujt. E kupton? Të gjitha këto janë manipulime, manovrime, dhe nuk mund të prishet një ndërtesë, edhe kjo është një tjetër shkelje ligji që është në dosje, nuk mund të prishet një ndërtesë pa pasur projektin e ndërtesës së re. Dhe kur në bashkia, e ashtu quajtur, sepse për mua data si janë, do më thënë, legal atje, do më thënë, o që I dorë nga ligji special fusha, tha që do shpallim garën. Askush nuk di se që garë shpallur, askush nuk e di se cili është projekti, askush nuk e di se që do të ndodhi. Dhe ne edhe për këtë kemi reaguar, kemi vepruar, kemi quar denoncime në gjykatat dhe në policinë e shtetit ku jeton Bjarke Ingels. Për të treguar që edhe ai që vjen këtu, ai vjen për një aferë të madhe korruptive dhe jo për të zhvilluar këtë vend.
Edhe jam I sigur që dhe ai do të ketë pasojat e veta në të tërë këtë histori korruptive ku përzihet mafia shqiptare me mafian ndërkombëtare që vënë në këto vende të themi kështu të prapambetura, skapse të na vit turp dhe bëjnë interesat e tyre, pastrojnë paratë e tyre të pista në për këto vende. Kështu që ne jemi atje deri në fund për të luftuar dhe për të thënë që në këtë vend qytetarët nëse insistojnë mund fitojnë dhe për mendimin tim Kjo është ajo që gjykata kushtetuese duhet të bëjë në 15 qershor. Nuk është çështja këtu të ngrerë moralin ose të ruaj, ku diun, nostalgjinë e X-it ose Y-it. Jo, këtu kemi të bëjmë me dinjitetin e një kombi që merret në përkëmb. Dinjitetin e një kombi që, të themi kështu, shkatërrohet kultura e një kombi në një qytet 100 vjeçar, të prishet një objekt 80 vjeçar është çdo njeriu që ja kam thënë në perëndim këtë gjë është lemerisur në kuptimin e vërtetë të fjalës, domethënë nga njerëzit e thjeshtë deri te artistët më të mëdhenj botëror janë lemerisur me këtë fakt të shkeljes dhe të dhunimit të kulturës së vendit tënd, të mos të dhimbset vendit tënd, të mos dhimbset kultura, dreshkimia e vendit tënd. Vetëm në një vend si Shqipëria dhe me një qeverisje të këtij lloji mund të ndodhi. Faleminderit shumë zoti Budina që ishit me mua në studio. Ju faleminderit juve.